Franco, Kosova dhe Amerika vazhdojnë të kenë raportet e mira, nuk ka asnjë dyshim me gjithat se ka një mos pajtim të thellë, ka edhe mos kënaqësi lidhur me zhvillimet dhe me pozicionimet e qeverisë. Edhe sekretari Blinken e thotë se ata nuk janë të kënaqur me qeverinë. Marrëdhëniet strategjike Amerikë-Kosovë dhe Amerikë-Shqiptar ende janë në nivellet e njëjta, janë konvergjente, interesat janë të përbashkëta. Mirë po, kjo taktik e qeverisë Kurti është problematike dhe ka mundësi, shpresoj që të ndryshohet ende. Mirë po, nuk ka asnjë dyshim që veprimet e fundit në veri kanë cenuar raportet Amerikë-qeveri e Kosovës.